me lajmet qendrore në Tribuna Channel. Me ju sonte Lerek Sylmeta. Të ndruar shikues, mirë mbrëma, ky është edicioni informativ i lajmeve qendrore në Tribuna Channel. Ju njohim me titujt kryesor. Edhe ansambli Shota në grevë e punëtorët e Kecit paralajmërojnë terë. Haradina ishte primare vizat, loja me kufi si pas ti është e rrezikshme. Pendohet Vučić, thot se nuk e lëvdoj Miloševićin. 17 vjetë nga sulmi 11 shtatorit përkujtohen viktimat që humbën jetën në Shoqat. Ansambli kombëtar i këngëve dhe valëve Shota ka hyrë në ditën e 5 të grevës së përgjithshme për shkak të mos përmbushjes së kërkesave të tyre për rritje pagash. Greva e nisur të mërkurën është duke u respektuar nga gjithë trupa artistike e ansamblit Shota, e cila po mbahet në vendin e punës dhe brenda orarit të punës. Po kërkojnë të paguhen më shumë për punën që e bëjnë. E si pasoje mos përmbushjes së kësaj kërkese, ansambli valëve Shota e ka nisur të mërkurën e 5 shtatorit, një greve cilja aktualisht po mbahet në vendin e tyre të punës. Besnik Krajçevci nga ansambli valëve Shota po thotë se kërkesa e tyre vetme është rritja 50% e pagave, kërkesi cilja si pas Krajçevcit është bërë për arsye sociale. Shtonë se janë të gatshëm t'i kthehen punës, por vetëm pas realizimit të kërkesës së tyre për rritje pagash. Sot është dita 4 të futjes në grevë, po me të njëjtën kërkesë dhe arsye, rritja pagave të marrëveshjes cilën e kemi në mes të Ministrisë së Kulturës dhe Komitetit Artistik, të institucionin varëse të Ministrisë së Kulturës, pra rritja me 50% ashtu si është dhënë një premtim publik e mjësit kujtim gashë. Ndërsa Burim Pazliu, i cili aktualisht është pjesa ansamblit Shota, po thotë se me pagën e tyre aktuale që e marin, është zorshme t'ja dalin. Po na edhe vetë përjetojmë në Kosovë, dimë që mund bë njëre me një pagë t'ilë, qmimet ushimore në të veshbatje dhe më thonë, mjaft larta, po pate edhe ndo një fëmi në shkolla, po diska tjetër, koste jashkon edhe ma lartë, kështu që me një pagë ka stil të tjil, nuk rëzor që mund të në shmija dollë. E për Nazmi Demajn, kjo është greva e dytë gjatë tër karierës të ti. Demaj thotë sa ta prej 7 janari të 2018-ës, po punojnë rreth çështjes së ngritjeve të pagave dhe se kam pasur takim edhe me Ministrin e Kulturës, Kujtim Gashin. Kjo është greva e dytë për mua, sepse që gati 20 vite në nësëmë, greva e por ka qenë në vitet 90-a, 1990-ën, kërë ka qenë greva e përgjithshme triditore në tërë Kosovën, e atëherë ne shqiptarët kemë dalë në grevë, kërë imi këthyrë në vendet punës, atëherë sërbet edhe të tjertë nuk kanë dashtë të vazhdojnë me neve. Greva ka zgjatë 7 muaj, deri sa imi pajtu. Si pas tyre ata do të vazhdojnë me grevë, deri në realizimin e kërkesave të tyre, të cilat janë rritje pagës për 50%, për performuesi dhe punëtorët tekniko-artistik në institucionet kulturore publike. E në grevë kanë hyrë sot edhe qindra punëtor të Kecit, ku në tërë Kosovën e filluan atë në vendet e punës prej orës 8:30. Ata po ashtu mblodhën para zyrave të Kecit në Prishtinë për të protestuar në shenjë paknaqësie për mos ngritje pagash që prej vitit 2008 dhe mos zbatimit të kontratës kolektive. Ata thonë se pagat që i marrin janë shumë të ulta dhe mezi mbijetojnë prej tyre.
Kërkesa për rritje pagash i zgjoi në këmb 2200 punëtorë të Kecit. Ata po kërkojnë rritjen e pagave për 150 euro, si dhe zbatimin e kontratës kolektive në disa distrikte të Kosovës. Por kjo kërkesë e dyre si duket po has në vesh të shurdhër. Hamid Fazliu, punëtori Kecit, po thotë se ata kanë bërë kërkesë për rritje të pagave në shumë raste, si nga Kec, ashtu edhe nga qeveria, por që nga këta të fundit, asnjëherë nuk ishin marrë përgjigje. Madje Fazliu paralajmëron kolaps energjetik në rast se nuk përfillet kërkesa e tyre për rritje pagash. Protesti kësaj greve, proteste është rritja pagave. Dhe kërkojmë nga Keci, ZRE, qeveria që na përkrahin në rritjen e pagave tona. Kemi paraqitur kërkesë të institucionit, nuk na kanë përgjigjë, ne presim një përgjigje nga ta. Pritet të jetë greve masive, komplet. Ka shansa që të jetë edhe kolaps energjetik. Ndërsa Rahman Grabovci thotë se nëse nuk marrin përgjigje nga institucionet për hallin e tyre, ata do ta vazhdojnë grevën. Po në Prishtinë jemi ardhur për zbatimin e kontratës kolektive edhe rritjen e pagave. Po në qoftë se nuk i përfill kërkesat e tona, na do ta vazhdojnë grevën. E kryetari sindikatës Elektro-Kosova, Hysni Gashi, ka thënë se kërkesat e tyre janë bërë të ditura që prej vitit 2015, por si pas ti ato janë hasur në vesh të shurdhër nga menaxhmenti i Kecit. Kemi hasur në vesh të shurdhër të institucionet tona, prandaj edhe sot që jemi të buhë këtu, do të japim një mesazh të gjithë zbashku institucioneve tona, menaxhmentit Kecit, se i ka ardhë fundi durimit dhe bëjmë apel, lutje të trajton kërkesat tona në mënyrën më të mirë të mundshme. Madje dikush po paralajmëron se Kosova do të mbetet në terë, por pa fajin e tyre. Që më shkojnë kolaps energjetik, bëj apel dhe bëj thirrje të punëtorë dhe bëj pyetje saksisht. A jemi të gatshëm sikur sot që në kohën e durë dhe projmë bashkarisht dhe... Prandaj, qeveri, institucione relevante, zyre, kuvend, reflekto sa në kërthon për ndryshën do të mbetesh në terë pa fajnë tonë dhe përgjegjësinë bashkë një ju institucione tona bashkë me kompaninë Kec. Protesta e Kecit të shpërkrahur edhe nga sindikata arsimi dhe ajo e Kekut, si dhe nga PSPK-ja, dërsa sot u zhvillua dita e dytë e grevës u punëtorve të Kec, të cilët po kërkojnë rritje pagash. Konkursi për drejtor të Kekut është mbyllur për herën e tretë pas dy dështimeve, me arsyetimin se nuk arritën të ishin në testim final tre personat që plotësojnë kushtet, edhe pse konkuruan dhjetra. Kësaj radhe, raportohet se ka konkuruar edhe Bleran Stavileci, ish ministër i zhvillimit ekonomik, tashmë shef i kabinetit të kryetarit të kuvendit Kadri Veseli. Ky fundit ka folur të martën për këtë çështje, tha se vazhdimisht kanë për qëllim dekriminalizimin dhe largimin e njerëzve jo profesional që nuk japin asgjë vendit. Deklaroi se duhet përkrahur njerëzit profesional kur u pyet nëse do përkrah Stavilecin, por tha se nuk do përkrah askënd që nuk respekton ligjin. Ndërrojmë temë të informacionit. Kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj, ka përsëritur edhe sot qëndrimin e tij se Kosova nuk e ka luksin të flasë për kufit. Ai ka thënë se loja me kufit është eksperiment i rrezikshëm. Shefi i ekzekutivit ka thënë se i vetmi presion kohor që e ndjejnë është liberalizimi i vizave për qytetarët e Kosovës. Edhe një herë bëri të qartë qëndrimin e tij sa i përket ndryshimit të kufijëve. Shefi i ekzekutivit, Ramush Haradinaj, ka thënë se loja me kufit është eksperiment i rrezikshëm. Ai bëri të ditur se qeveria që ai drejton është e para që ka mbështetur fuqishëm luginën e Preshevës, por ka theksuar se çka do që shkon për te i kësaj, kërkon shumë kujdes. Eksperiment i rrezikshëm loja me kufit, e me teritore, janë kundër këtyre eksperimenteve, dhe është gjithë që kemë kujdesh. Që ju siguroj që të gjithë na jemi të vetëdijshëm që sa në rrezik është loja me kufin botën. E dim nga e kaluara, sa e në hapë, nuk dihet ku janë mbyllur, edhe të mirën e kujt më.
Kreu i qeveris tha se çështja e demarkacionit me Malin e Zi nuk është për ngut. E primare për të mbetot liberalizimi i vizave për kosovarët. Ne kemi marrëdhënie shumë të mira, unë kam shumë të mira me qeverinë e Malit, me kryeministin Markovic. Edhe jemi shumë falënderues Malit Zi për gatishmëri që marrveshën për kufijën, ta trajtojmë për puthim ato që jemi marrë vesh, pa që është korrigjimi në dy drejtime, çakor dhe kur. Koha për te, do tjeta koha për ne e përqatore. Pra, nuk kemi në përqian kohor për te. Përshka kështë ne kemi disa tema tjera që kemi shumë rëqita, një është liberalizimi i vizave. Vetën përqian kohor të kemi që ndjej, është liberalizimi i vizave. Edhe nuk të da e kemi vendin dhe i kësaj teme. So, shumë rëqit për qëtëtore dhe rëndin. E në lidhje me dështimin e seancave të kuvendit të Kosovës për zgjedhjen e kryesuesit të ekipit në negociatat me Serbi, Haradinaj mbetet me shpresë opozita të ndryshoj mendje dhe mbështes Fatmir Limaj për të udhequr ekipin. Pra qeveria asë njëherë që ka i të obligime dhe vete, dhe në zotia di që është kryesuesit e delegacionit të Kosovës në dialogën e mbetur në implementimin e marrëveshjeve, dhe e kemi propozu zotin Limaj, që kërshën një delegacion politik tani me, dhe shpeshojnë që edhe opozita, e të tjera përshojnë. Ndryshe, pas deklaratës së presidentit Hashim Thaçi se Kosova nuk e ka vetëm presidentin, për të vizituar luginën e Preshevës, Haradinaj dha përgjigje, nëse do të vizitoj këtë të fundit. Si Ramush Haradinaj ndështë të fokë, si kryeministër, se di. Si Ramush Haradinaj ndoshta po, si kryeministër nuk e di, u përgjigj ai. Krejt në fund, Haradinaj apeloj mediat që të mbajnë tema aktuale çështjen e liberalizimit të vizave, që si pas ti është ndër çështjet më të rëndësishme për vendin. Edhe Lidhja Demokratike e Kosovës ka shprehur qëndrimin kundër ndryshimit të kufive. Përfaqësues të kësaj partie thanë se deklaratat e presidentit të Kosovës, Hashim Thaçi, për ndryshim të kufive janë shqetësuese. Aty u tha se do të bëjnë përpjekje të ndalojnë idem për shkëmbim territoresh. Shqetësuese për lidhjen demokratike të Kosovës po konsiderohen deklaratat e presidentit Hashim Thaçi në lidhje me idenë e tij për ndryshimin e kufive. Mitrovica ishte një koqir i një tryeze ku bëri bashk strukturat nga kryesia qendrore dhe nga dega e kësaj partie në Mitrovic. Kryetari i LDK-s në Mitrovic, Safet Kamberi, ka shprehur shqetësimin e qytetarve të Mitrovicës rreth deklaratave të fundit, si që quajti ajtë pamaturat të presidentit të Kosovës Hashim Thaçi. Gjithsesi që jemi shumë shqetësum në veçanti me këto thëmë deklaratat dhe levizjet, nëse mundëm me thonë të pamatë në atë presidentit Kosovës, zotit Hashim Thaçi, dhe gjitha këto kanë qenë shqecimet tona, gjithsesi dhe janë shqecimet përdeshme, normal që neve mitrovicazve pak thëmë ma të theksume. Shefi grupit parlamentar të LDK-s, Avdulla Hoti, tha se askund më shumë se sa në Mitrovic nuk është ndier mungesa e konsolidimit të shtetit të Kosovës. Një sigroj që brenda fuqis tonë politike që kemi, edhe kjo fuqi po rritët gjdo ditë, me përkrajnë qytetare në teren, edhe me koordinimin që përmundohem të bëjmë si grupë më i madhë politikë brenda Kuvendit Kosovës, bashkë me partit tjera opozitare, të ndalim këto përpjekje dëmshme për... Deputetja Vjosa Osmani u shpresë se vendimet politike për Mitrovicën janë marrë larë këti qyteti, duke mos dëgjuar zërin e qytetarve të saj dhe duke njëruar interesat e tyre. Ka ardhë koha të flasim pak edhe për dimenzionin njerëzor të këtyne planeve djallëzore e luftë nxitëse që sot po i promovojnë për fat të keq, për herë të parë në historinë e Kosovës edhe vetë njerëz që janë shqiptarët Kosovës. Në anën tjetër edhe qytetarët pjesëmarrës të kësaj tryeze kanë shprehur mendimin e tyre sa i përket zhvillimeve të fundit politike në vend. Zoj shumë për një iniciativë tillë që duhet të vazhdoj edhe në komuna tjera, sepse situata është shumë brenguese. Në këtë tryezë u tha se protagonistët e dialogut kanë hyrë në politikë vetëm sa për të ndarë Kosovën. E raportuesi i Parlamentit Evropian për Kosovën, Igor Shultës, vazhdon të besoj se është në interes të BE, Serbisë dhe Kosovës, arritja një marveshje gjithë përfshirës e paches mes Beogradit dhe Prishtinës brenda një kohë të shkurtër.
Ai shprehu këtë qardje për dështimin e takimit të kaluar në Bruxelles, ndërmjet presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe homologut të tij serb Aleksandar Vučić, me ndërmjetësimin e shefës diplomacisë evropiane Federica Mogherini. Scholz shpreson se të dy presidentët do të vazhdojnë procesin e nisur dhe në muajt e ardhshëm dhe do të arrinë marrëveshjen gjithë përfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve. Sipas tij, pajtimi me valin ndërmjet dy vendeve është i mundshëm, por që kjo është vetëm çështje kohe. Presidenti serb në fjalimin e tij në Mitrovic lartësoi figurën e ish-kasapit të Ballkanit Slobodan Milošević. E kjo bëri që të ketë reagime të ndryshme brenda dhe jashtë vendit. Por disa ditë pas Vučić po pretendon se deklaratat e tij u falsifikuan qëllimisht. Por këtë po e thot vetëm pasi u takua me senatorin amerikan Ron Johnson. Milošević ishte lider i madh serb, qëllimet gjithsesi që i ka pasur më të mirat, por rezultatet i kemi pasur mjaft të këqija. Kështu deklaroi presidenti Serbis Aleksandar Vučić gjatë fjalimit të tij në Mitrovicë të veriut, para disa mira qytetarëve në tubimin e ditës së diel. E kjo bëri që të nxit debat brenda dhe jashtë Kosovës. Krerët e shtetit të Kosovës, por edhe opozita, kanë theksuar se presidenti serb Vučić, përmes deklaratave të tij të cilat lartësojnë figurën e Miloševićit, ka shkelur në përgjithësi parimet e angazhimeve për fqinjësi të mirë dhe për arritjen e një marrëveshje ligjërisht obliguese. Reagoi edhe Bashkimi Evropian, por jo për këtë deklaratë, por për moslejimin e Vučićit në fshatin Banjë të Skënderajt. E si duket Vučić është zbutur, por vetëm pasi u takua me senatorin amerikan Ron Johnson. Presidenti i Serbisë po shprehet se deklaratat e tij në Mitrovicë, ku është përmendur Slobodan Miloševiči, janë keqkuptuar, pasi disa nga mediat e kanë falsifikuar. Kushdo që e ka dëgjuar fjalën time në Mitrovicë ka mundur ta kuptojë se përmendja e Miloševićit nuk ishte zbukurim, por kritik serioze ndaj politikës që kemi pasur, u shprehur Vučić pas takimit me senatorin amerikan Ron Johnson. Vučić ka theksuar se disa media në rajon kanë falsifikuar një pjesë të fjalimit të tij referuar Miloševićit, pasi sipas tij Serbia nuk e udhëheq një politikë të tillë. Një politikë e tillë mund të jetë aktuale nëse ka një Vučić të keq. Nëse ne ofrojmë paqe, atëherë kjo nuk është Serbia që ata duan, ka thënë Vučić me këmbëngulje se fjalimi u ka falsifikuar. Por kryetari i Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, përsëriti të martën se deklaratat e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić gjatë vizitës së tij në Kosovë kanë qenë provokuese. Veseli la të kuptohet se veprimi i institucioneve për të mos pinguar presidentin serb të hyjë në Kosovë ishte një kompromis që shteti duhej ta bënte për hir të rrugës evropiane, të cilës i është drejtuar. Ojmani do të jetë në Kosovë, sovraniteti i Republikës Kosovës është i pacenum, ne nuk kemi pretendime territoriale ndaj askujt, ne do të sjellim e mirë partneritet, fshinësi të mirë, në edhe në kohë do të vazhdojmë me partneret tonë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britaninë e Madhe, në mënyrë të veçantë po ashtu Bashkimin Evropian për arsye se aty është shtëpia jonë. Kryetari i Kuvendit nuk ka harruar të lavdojë organet e rendit dhe institucionet e Kosovës për korrektësitë të trajtimit të çështjes së Vučić. Kujtojmë se Vučić realizoi një vizitë dy ditore në Kosovë vikendin e kaluar, por që një pikë të agjendës nuk mundi ta realizoj, pasi që u pamundsua vizita në fshatin Banjë të Skënderajt. E presidenti tjetër fqin Aim Malazez Milo Djukanovic ka njoftuar për takimin e sotëm me presidentin Kosovar Hashim Thaçi, duke thënë se takimi është bërë me iniciativën e presidentit Thaçi në kuadër të kontratave rajonale me qëllim që të njoftoj fqinjët me procesin e dialogut mes Prishtinës dhe Beogradit. Sipas njoftimit të publikuar në faqen zyrtare të presidencës së Malit të Zi, presidenti Djukanovic e ka falendruar Thaçin për nismën dhe ka përshëndetur përpjekjet e Beogradit dhe Prishtinës për të kërkuar një zgjidhje paqësore nëpërmjet dialogut nën patronazhin e BE-s, me besimin se të gjitha palët do të përkujdesen që rezultati përfundimtar të jetë një kontribut i fortë i stabilizimit të Ballkanit Perëndimor dhe një nxitje për perspektivën evropiane të rajonit. Gjatë takimit, mes tjera shu bisedua dhe rreth nevojës së avancimit të mëtejshëm të bashkëpunimit dy palësh në interes të ndërsjell. Në një proces të transformimit të FSK-s nga misioni.
Kryeministri Ramush Haradinaj, kryeparlamentari Kadri Veseli dhe ambasadori i SHBA-s në Kosovë Greg Delluy kanë bërë homazhin në përkujtim të viktimave të sulmit terrorist të 11 shtatorit 2001 në SHBA. Për sulmin e 11 shtatorit u tha se ka qenë sulm mbi vlerat civilizuese. U bëm bashk në nderim të viktimave të sulmit terrorist të 11 shtatorit 2001 në SHBA. Kryeministri Ramush Haradinaj, kryeparlamentari Kadri Veseli dhe ambasadori i SHBA-s në Kosovë Greg Delluy po bëjnë homazhe në përkujtim të këtyre viktimave. Kryeministri Haradinaj tha se Kosova dhe Amerika janë bashk edhe në këtë ditë dhe do t'jenë gjithnjë. Ai tha se lutjet shkojnë për familjet e viktimave të sulmeve të 11 shtatorit. Kosova dhe Amerika janë bashk edhe në këtë ditë. Do t'jenë gjithni, lutjet tona shkojnë për familjet e viktimave. Falenderit ambasador për nderin që na bëhet sot me qenë me ne. Kryetari i kuvendit Kadri Veseli tha se 11 shtatori ka qenë sulm mbi vlerat civilizuese, provë për të gjithë botën demokratike për t'ju përgjigjur një fryme cila ka qenë ç'njerëzore. 11 shtatori ka qenë sulm mbi vlerat civilizuese, 11 shtatori ka qenë një provë për gjithë botën demokratike, për t'i përgjigjur një fryme e cila ka qenë njerëzore, sot ka gjvite pas asaj dite të rëndë, Shtetet e Bashkuarat Amerikës dhe bota e civilizuar ka triumfuar, çdo dit e më tepër po mbi zotron arsyeja, njëjtën kohë vlerat demokratike, vlerat civilizuese tona perëndimore nuk ka askush që mund t'i cënoj. E ambasadori SHBA-ve në Kosovë, Greg Delluy, tha se Shtetet e Bashkuara përkujtojnë sulmet e 11 shtatorit dhe me këtë rast falenderojnë qeverinë dhe popullin e Kosovës për partneritetin dhe mbështetjen në këtë situatë. Sulmi terrorist që ndodhi më 11 shtator të vitit 2001 në New York, Washington DC dhe në Pennsylvania preku tër botën dhe që nga ajo kohë populli i Kosovës ka qëndruar pranish. Nderojmë sakrificat e shumë njerëzve të cilët humbën jetën atë ditë dhe vlerësojmë mbështetjen e vazhdueshme të popullit të Kosovës. Më 11 shtator të vitit 2001 u kryen sulmet më të tmerrshme terroriste në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku me aeroplan të rrëmbyer nga terrorist u shembën kullat binjake në New York, ku humbën jetën më shumë se 3000 qytetar. Përgjegjës për sulmin ishte organizata terroriste Al-Qaida, e cila vepronte kryesisht në Afganistan. Ministria e Tregtisë dhe Industrisë me mbështetjen e Komisionit Evropian kanë lansuar raportin hulumtues për konkurueshmërinë. Në këtë raport paraqiten sfidat kryesore ekonomike dhe pengesat strukturore të konkurueshmërisë për shtetet e Evropës Juglindore. Aty u tha se konkurenca është element shumë i rëndësishëm për çdo shtet që mendon të bëhet antar i BE-së. Konkurenca është element shumë i rëndësishëm për çdo shtet që mendon të bëhet antar i BE-s. Kështu po thot Ricardo Seri, udhëheqës i sektorit publik, ekonomik dhe për integrime evropiane në zyrën e BE-s. E kjo pikërisht po del të jetë arsyeja pse ata mbështetën projektin hulumtues për konkurueshmërinë. Është shumë rëndësishme që Bashkimi Evropian është këtu, sepse ne kemi kontribuar, por gjithashtu t'ju shpjegoj arsyet kryesore të saj. Pse është kaq e rëndësishme çështja e konkurrencës për çdo vend që synon të bëhet antar i Bashkimit Evropian një ditë. Mendoj se ky është një element thelbësor dhe arsyeja vendimtare që na solli drejt financimit të këtij projekti. Arbëresh Krasniqi, ushtrues e detyrës së ministres në MTI, tha se do të angazhohen në maksimum për t'i arritur rekomandimet e OECD-s nga ky raport. Përmes këtij raporti mund vlerësojmë përparimin e reformave politikave prokonkurruese në krahasim me vendet Ballkanit perëndimor, siç janë Shqipëria, Bosna, Hercegovina, Maqedonia, Serbia dhe Malizi. Do të angazhohemi në maksimum për implementimin e rekomandimeve, sidomos të atyre që kemi ngjecje dhe me shpresë se në publikimin e radhës do të jemi në nivel më të lartë se sa në këtë vit. Kurse Marzena Kisel, ska udhëheqëse e divizionit të OECD-s për Evropën Juglindore, tha si ky raport është fryti një punë afatgjatë. Because competitiveness outlook is Perspektiva e konkurueshmërisë është një tregim i sfidave dhe mënyra se si do të trajtohen këto me sukses. Mundësitë të caktuara në raste të caktuara janë anashkaluar, por të gjitha këto janë identifikuar. It's a story of cooperation of
Ky raport paraqet sfidat kryesore ekonomike dhe pengesat strukturore të konkurrueshmërisë për shtetet e Evropës juglindore dhe sipas këtij raporti zbatimi dobë dhe monitorimi papërshtatshëm vazhdojnë të jenë pengesë për reformat strukturore në këto shtete. 28% të rinjëve nuk janë të përcaktuar nëse situata aktuale në Kosovë është në drejtimin e duhur ose jo, por shumica prej tyre janë shprehur pesimist për të ardhmen e vendit. Këto shifra dolën nga analiza që ka bërë UNDP në bashkëpunim me USAID-in. Të rinjt nuk janë të përcaktuar nëse situata aktuale në Kosovë është e favorshme ose jo, por shumica prej tyre u shprehën pesimist për të ardhmen e vendit. Kjo analizë e pulsit publik mbi çështjen sfidat dhe këndvështrimet e rinis në Kosovë doli nga raporti publikuar nga programi Kombeve të Bashkuara për Zhvillim. Për përfaqësuesen e UNDP-s Aleksandra Rosalvo, shqetësuese mbetet papunësia dhe dëshira e të rinjëve për ta lënë Kosovën. Dëshira për të lënë Kosovën është mjaft e lartë dhe për mua është një breng dhe gjithashtu rreth 50% në një mënyrë janë të papunësuar dhe ky është një numër mjaft i madh dhe gjithashtu e respektoj se secili dëshiron të punoj për një të ardhme më të mirë për familjen e tyre, sepse kjo është ajo që e bën botën të ecë më tutje. Paul Vaka, drejtori i programit në USAID, tha se këto analiza kanë për qëllim çështjet më të thella, duke u fokusuar më shumë tek arsimi, migracioni e perspektiva për të ardhmen. Pulsi publik na tregon tani se të rinjët nuk janë mjaft optimist. Një numër i madh i përgjigjeve kanë qenë mjaft pesimist sa i përket perspektivës së punës në të ardhmen dhe gjithashtu nepotizmi, korrupsioni, varfëria kanë qenë sfidat kryesore për një perspektivë në Kosovë. Ndërsa menaxheri i projektit atdhehet temi duke i treguar të dhënat e raportit, tha se qëllimi i pulsit publik ka qenë të merren pritjet e të rinjve dhe perspektiva për të ardhmen e tyre në Kosovë. Qëllimi kryesor i kësaj analize ka qenë që të nxjerrën percepcionet, qëndrimet, pritjet e rinis në Kosovë sa i përket gjendjes përgjithshme politike, mandej migrimit, çështjeve të edukimit, punësimit, marrëdhënieve ndëretnike dhe perspektivat e tyre për të ardhmen në Kosovë. Sfida më të mëdha të rinjtë e anketës vlerësuan mungesën e mundësive për punë, varfërinë, nepotizmin dhe korrupsionin, si dhe cilësinë e ulët në arsim. Shikues të nderuar, këtu po e përfundojmë këtë edicion lajmësh. Ju vazhdoni qëndrimin me Tribuna Channel. Për më shumë informacione, vizitojeni gazetatribuna.com. Deri në takimin tonë të radhës, mirëmbrëmje.